Ne duhet të bashkëndojmë këto veprime për hir të interesit më madhor, jo interesit vetëm për të qenë pjesë e pushtetit, po pretendimeve reale që këta njerëz nuk dinë të ullheqin me vendin, kanë gabime të mëdha në ecjen qoftë edhe një vjeçare të ullheqjes në qeveri dhe po i krijojnë favorin më të madh një presidenti që dyshimet janë që nuk është ide e tinaj, është ide e dikujt tjetër dhe është ide e interesit për të ikur edhe ati përcetimit që është krijuar sepse frigohen sigurisht edhe nga veprimet që mund të dalin nga gjykata speciale që tash vetëm është në fazën përfundimtare të ngritjes së akuzës.